Niveli lartë i kredive të këqija në sistemin bankar të kurri për të tretin muaj radhazi kreditimi në ekonomi. Bankat e nivelit të dytë po ndjekin gjithmonë më shumë politikat shtrënguese ndaj kreditimit për shkak të portofolit të lartë të kredive me probleme. Në kahun tjetër kemi një rritje të depozitave, të cilat vijnë si efekti tendencës së kursimit të qytetarëve, të cilët janë edhe kreditorë në sistem. Sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë, kredia për ekonomi në gusht zbriti në 552 miliard lek, rreth 700 milion lek më pak krahasuar me muajin e mëparshëm. Ndërkohë edhe rritja vjetore e kredisë u ngadalsua më tej në 6.5%, duke shënuar kështu nivelin më të ulët të viteve të fundit. Pavarësisht se muajt e verës përgjithsisht karakterizohen nga një kreditim i ulët, pasi rriten depozitat nga rikthimi i emigrantëve, përsëri ritmet e aktivitetit pasqyrojnë pasojat e krizës financiare që po kalon ekonomia. Gjendja aktuale ka ndërthurur kërkesën e dobët për kredi me kujdesin e lartë të bankave në përzgjedhjen e klientëve për t'u financuar. Ulja e kreditimit përkthehet ndryshe në frenim investimesh dhe ulje të konsumit, dhe ky fenomen rrezikon të shndërrohet në një spiralë ndikimesh negative të ndërsjellta të treguesve ekonomik në të ardhmen. Në këtë situatë, Banka e Shqipërisë u bën thirrje bankave tregtare të jenë më fleksibël dhe më të vëmendshme ndaj sektorëve fitimprurës të biznesit dhe ndaj qytetarëve.